Përshëndetje shikues, unë jam Agnesa Vitia. Materialet tona mund t'i ndisni edhe në kanalin Sot në YouTube. Mos harroni, klikoni butonin subscribe. I gjithë orientimi i tij varet nga prekja. Edhe pse humbi plotësisht shikimin kur ishte në moshë të re, kjo nuk e pengoi Daut Hoxhën që të punojë duke bërë që të mos varet nga askush. Para se të filloj punën, ati i pëlqen të ndezë radion, e me muzikë të shoqërohet gjatë tërë ditës. Dikur ndronte të studionte për fizioterapeut, por kjo gjë ju pamundësua. Më vonë rrjedha e zgjedhjes së profesionit mori drejtim tjetër. Ai në Feriza njihet për aftësitë e tij si zdrugthar. Unë shkollën fillore të mbetme e kam kry në shkollën për të verbër gjarë të ndeta nga prej vitit 85 dhe vitin 86, ku e kam përfundu shkollën e fillore dhe të mesme. Në kurse të mesme e kam pas manipulanti centrali telefonik, për shkak se e kem pas detyruse për arsye se në klasë ku kam qenë unë atëherë, kanë qenë pak në zonca se kam dash për shembull drejtimin fizioterapi, po nuk ka pas mundësi shkolla me bon për shkak se jem kanë veç 2 nxënësa në klasë, edhe arsyeja ka qenë që kjo, po pas përfundimit të shkollës jam fokusuar më shumë këto, në punë të ri, pastaj në vitin 2014 e kam fillu fakultetin juridik, drejtimi i përgjithshëm, e kam fillu në AB, këtu në Ferizaj. Fati jam ka qenë që edhe afër ka qenë edhe e kam përfundu me sukses 8.3 kam pas notën mesatare. Dauti flet për fillimet që kishte në zdrugthari, duke thënë se asnjëherë nuk e kishte problem të merrte përsipër punët e rrezikshme që kjo veprimtari i tij t'i sjell. Kjo për shkak që kishte të bënte me mjete të mprehta. Zanatin e zdrugtarit e kemi marrë prej gjyshit ndirë, kem punu si familje, kem qenë zdrugtar, ma herët kanë ndërtu dyrë ndryshme dritare për sanika për vojzat që janë martu ato, po për me fillu ekskluzivisht me punu me sene më të mëdhaja, kena fillu të migja mas pari, se migja është zdrugtar edhe migja, baba jem, edhe kena vazhdu tani brez pas brezi, vllazërit e mi kanë marrë zanat e migja, pastaj pas luftë këto ekskluzivisht kemi fillu na vetë, migja e ka tjetër, na e kem tjetër. Këto unë kom vazhdu pas përfundimit shkollës në tej, kom vazhdu, ju kom ndihmu këto vllaznive her pas here, këto kur kom pas në i farku, e tash ekskluzivisht merë në pas orarit punët që e kryjnë në shoqat atje që shkoj, baj punë në shoqat, vi këtu edhe punoj bashkë me vllaznit, çka ka nevojë, jam i gatshëm këtu me ju ndihmu. Unë zakonisht këtu në punëtërinë time i baj gjitha procese, gjitha punë, për shembull të fillu ndrimin e brezqe ndryshëm këtu që na nevojitën, për shembull ndrimin e letrave, zallit, maqina, çka ka nevojë këtu, unë e kryj. Për shembull, jena të punu me një maqinë, diçka, thujnë vllaznia do të me kryj qëtë proces, unë e kryj. Për shembull, e ndreqi, e kam edhe metrat me shkrim mbraj, për shembull, po zakonisht ato i përdori veç kur kam për nevojat mia. A këtu tjerat, për shembull, proceset krejt, çka nevojitën këtu në punëtërinë gjitha i kryj. Puna rreth 20 vjeçare prej zdrugthari
thot se fatmirësisht kaloi pa asnjë incident. Ai e njeh mjaft mirë se cilin cep në punëtori dhe nuk e ka fare problem ta gjej vetë se cili mjet që i nevojitet për punë. Nuk kam pas në incident vogël, për shembull, në drasë ose në dron diçka e ka gjujt maqina ose diçka, ato incidente janë të evidente këtu në punëtorinë tonë, se ka mundësi për shembull ka në guri drasa ose ka në zakonisht edhe mas lufte na ka ndodhur shumë herë. Ka pas për shembull prej luftës që kanë bën veturina plumat e i kanë pru njerëz drasat me i gdhen, edhe ka pas mundësi kanë dalë ato plumat që janë ngull në dron, kanë dalë, po fati mirë që nuk kena pas ndaj fatkeqësi të madhe kështu për shembull prerje dore, gishta ose diçka, jo, pse kujdesin, për shembull unë e kam të veçantë që kur të punoj e di sa e kam larg sharrën, e di sa janë larg brezqet, për shembull, sa afër muj me afru dorën, e kam atë kujdesin e veçantë, po është fati i mirë që incidente këto në punëtorinë tonë s'ka pas, edhe pse po tham punojna është rrezikshmëria shumë e lartë, për shembull, janë disa brez që janë 5-6 kg, ku t'i vendosëm aty, thoti që është ndezë në aeroplan ose diçka se quhet edhe mjegëll bëhet të prej plonit të madh që bëhet, po është fati mirë që incidente s'ka pas. Sipas tij, në mungesë shikimit, shqisa dëgjimit dhe ajo e prekjes i u zhvillua edhe më tej. Ai thot se të gjithë klientët i njeh në momentin kur u prek dorën, e edhe kur u dëgjon zërin. Këtu në punëtorinë tonë kur vinë mishteria, shumicën e raste njerëz që nuk unë kam pa ndonjëherë të punu, vinë thojnë pse jo thojnë këty në vllaznive, shpesh herë jo thojnë pse e peleni me punu mos e po bravo ta veden. Po kur të më shohin të i kry procese tani binden që muj edhe pe bajsha vetë pa kur far problemi. Po zakonisht edhe kur njerëzit, për shembull, vinë shumë, ka shumë raste të mishterive që vinë, për shembull, thojnë datën e një mbas zonit, ose ka raste që edhe durën, shumicë vinë njerëzit këtu në punëtori, edhe veç vinë ma lojnë durën, edhe ju bojnë, vllaznive ja u bojnë me shenjë me spalni, jo veç apo mnje, edhe në qytet, zakonisht kat lëvizi, vinë njerëzit të më folin për durë, nuk flasin, unë i një, është nështë një dhunti që dverë të kanë, se shqisat e të pomorit më të i kena munges, në kalon në dëgjim edhe në prekje. E tash që kjo prekja është më e zhvillume për dverëbër, edhe kujtesën e kena shumë zhvillume. Përkundër gjithë vullnetit që ka për punë, ka diçka që shpesh herë mërzitat. Ai është diskriminimi që jo rrallë bëhet personave me nevoja të veçanta nga institucionet e shtetit, por edhe nga vetë disa qytetarë. Njerëz vetë disohen edhe institucionet edhe krejt, që dverve mos ju cenohet një e drejt. Për shembull, mu ka cenu një e drejt, si vjetë pak para pandemis, kam pas një problem kur kam dash të hynë test, kam pas apliku në gjykatën themelore këtë në Ferizaj, kam pas një problem me këshillin gjyqësor, për zdejshin më mblan me hynë test shumë thjeshtë, nuk ka kjo pozit për ty, po mos të obtenojnë drejtat njerëzve, të lajnë, kanë mundësit të barabarta me juve të aplikojnë, kudo që të aplikojnë, t'ju krijohet një mundësi për hyrje në test ose diçka, ose t'i mundësohet një dverpti ose një personi me aftësi të kufizume që ta ketë drejtën e vetë, qoftë në aktivitetet ndryshme, qoftë në punësim, qoftë gjitha ato që mos diskriminohemi, sepse unë e kam një vetën keq atëherë kur me insistimin tim shumë të madh kam hyrë në test, po as rezultati i testit nuk mu ka komentu. E kam një vetën pak të lëndum,
thymë, po njerët nuk janë gjithë njëjtë. Një pasion tjetër që ka Dauti është kujdesi ndaj pëllumbave e shpesve të tjerë, të cilët i mban në oborin e shtëpisë së tij e me të cilët e kalon një pjesë të mirë të kohës. Shikues të dashur, për më shumë video si kjo, regjistrohuni në kanalin sot në YouTube.